Se me kerr ka dalë prej banesës. Edhe i thot grus, po i marr do domate, do speca dhe kthehna menjëherë, shpejt kthehna. Mirë, po nuk u kthy kurrë. Kerri, ku ka met? Jo, as kerrin nuk dim, po gjë. Çka ndodh në korrik, kur kidnapohet Hyseni? Në qershor. Qershor. Po, na nuk e dim, thamë, telefonata ka ardhë, e ka marrë dikur në telefon, nuk e dim kush e ka marrë, edhe pse unë e kum kërku atë kabllogramin e thirrjeve, edhe mu më kanë dhonë deri me 18 qershor. Do të thotë nuk ma kanë dhonë deri me 22. Atëherë ka qenë vala kjo, e, jo vala po 63, kjo si u qu e Serbisë, që dominojke mi Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, atje antenat, ndoshta edhe tash i kanë bile, se ndo antenat gjatë atje. Edhe nuk ma kanë dhonë, nuk më kanë dhonë informacione. Do thotë, e marrë në telefon, i thotë, qe po vi, tash sigurisht e jo është me diçka, i ku i thotë, do të më taku diçka, që është jo është nuk e di, edhe shkon edhe e takon, e ka taku pas e taku s'e di, se ndoshta edhe qaty para derës e ka marrë dikush, s'kan prit, s'ka prit me shku atje hiq, se me kerr ka dalë prej banesës. Edhe i thotë, grus, po i marr do domate, do speca dhe kthehna menjëherë, shpejt kthehna. Mirë, po nuk u kthy kurrë. Kerri, ku ka met? Jo, as kerrin nuk dim, kur gjë. Hiç nuk dim. S'është kthy ma. As me kerr, as kur gjë. S'është kthy. Dëshmitar, dikush që ka mujtë me pa. Fjalë. Se jo këtë sakta. Bile, bile, një rast në kanë mashtru dhe fëmijët e tina. Gjë se i ka pa, e ka nalë patrolla e dytë, e ka nalë patrolla e parë. Nuk është e vërtet. Se kur të nalë e parë e dyta, është dikush që thot, e ka nalë policia, ose e ka nalë shërbimi, e nalë kjo, e nalë edhe aj. Po, s'janë të vërtet, ato janë, do thot, montime që me tërhjek vëmendjen, kështu. Për rast, bile unë jam përla pak me vajzën e tij, se vajza mirret pak edhe me muzikë, Arbnora Zogiani, kënon për UÇK-në, për luftën, për shtë punon. Nështë e keni dëgju në rast. Edhe jam përla bashkë për qëtë rast. Ku e din, thash ti? Po kanë thonë. Kush të ka thonë? Kush të ka thonë, thash? Unë se di ti, ku po e din? Mos thuj që, thash, çka nuk e din ti. Nuk është që është. Nuk kem nevojë në për Hysenin me fol diçka që nuk dim.